Irani dhe 6 fuqit botërore kanë dështuar për të dytën herë brenda këtij viti për të zgjidhur mosmarrveshje 12-vjeçare mbi ambicjet bërthamore të Teheranit, duke i dhënë të hënën dhe 7 muaj të tjerë kohë për të tejkaluar pengesat e fundit, që nuk e lejuan atyre të nënshkruan një marrëveshje historike. Zyrtarët e Perëndimit thanë se kanë synuar të sigurojnë një marrëveshje mbi thelbin që do të ketë akordi përfundimtar që prej muajit mars, por dhe se do të duhet më shumë kohë për të arritur konsensusin mbi të gjitha detajet e rëndësishme teknike. Është ende paqartë se ku do të zhvillohen bisedimet e muajit të ardhshëm, tha ai, duke cituar se gjatë periudhës së zgjatur rishtasi, Teherani do të mund të vazhdojë aksesin në rreth $700 milionë në muaj lajtësime nga sanksionet.